Isha unë me Kozakun live. Lam, foli, foli. Ishim duke los, Kozaku kishte 3-4 mijë veta, unë kisha 2 mijë veta. Dhe njeri ankohet edhe pi komenteve, edhe pi shokut ngushtë që kam hongër, kam pi buk. Në radhën 2021 Kozaku kur ishte atëherë live, kur ja bonte Behia avion, mu murë të nesit Noizi telefon, tha pse ma përmend emrin. A unë u futa për Kozakun, Kozaku ja dha numrin Noizit, Noizi mu mu telefon, ky ma dha ja dha numrin, s'pari herë mu më shiti ky, ja dha numrin e talit, hiq pa më pyet mu në 2021-ën. Në 2023-ën, 2023-ën, Kozaku më thot mu merr një SMS, thot pi Noizit, thot ku i kërkon ti falje. Thash, ore s'ka, thash, si kam kërku falje. Tha, është video të i kërku, tha ti falje. Thash, për kokë atë a kalamajve që kam, thash, video nuk ka. Ky betohet në denarën, unë bi viktim pi komenteve pi këti, ishin 3-4 mijë veta dhe unë e shaj Noizit i bin qaf. Kurse Noizit i kom ranë qaf, se pepteje. Ti u futë ma bore mu, tha, më ka ardhë, tha, incizimi, më ka ardhë incizimi, më ka ardhë video, edhe unë, Kozak, tha, për kokë djalit, tha, e kam, tha, incizimin, o qa bora unë atë moment, unë, në atë moment shajta, në atë moment unë e shajta, Po shumë thanë, o metor. Okej, ti sa qa thu? Sa e shajte, tha, është gjakshi, kaq. Jo. Po, si s'ka thënë gjithë mama. Ky është Po, në sherr, o vlla. O Valla, faje. faje, lehe tani e bu tani, ja shiva. Ne Kozak, unë e s'pari herë vlla, gjo, si e kam kërku, e ma kam thonë, po gjo Kozak po përmeni diçka. S'pari herë, ma bore vlla, kot ja dha numrin, për ty u fut aty, o tjarë, o tjarë, për ty u fut edhe aty më shite, o Kozak, unë nuk pres diçka për shokëve, jo. Po ç'a të kam bë unë, më vlla, unë ç'a të kam Asgjë, bë. vlla, asgjë. A, Po nuk se pres. kam ti elegant. Se i drike ke fut me rëp shtëpi, e ke nxjerr prit në Tiranë, po pusho tani mos ta thom emrin. Ika, ika fire se nuk du, ika. Po, rri, rri, se s'fol. mo. Rre, Ika, ika, ika vlla. Re, po rre se s'ra të fo. Fere, që do me t'i qu 500 frank, me Western Union, ej, ma që emrin bi emrin, ej, ma qen emrin bi emrin. Për kokë familjes ta ka bo kuqin Tiranë, që vdek familja. Për kokë familjes. Mos ta thom emrin e çurit ty se del barikajs. Jo, se ky betohet në djali dhe të rrandët fajri. A, o ta marr, a do me të muaj breshet, se tash me të bë bi, në breshet. A beson breshet? Po, që s'besoj. Për kokë të asaj familje, më vdek familje për çfarë kam bukun, ta marr bukën, s'pas kem bukë bukët. Nënë e motrën vdek familje, që për si të kem nej bukë shtu ne. Që ka piskot. Shive. Që ka piskot, a breshet. Për që të breshet më vdek familja, për kokë të familjes, të ka, më ka thonë vetë ai njëri nga ato që ta, ka ndodhur incidenti, më ka thonë ka ila ai ka e kanë edhe ai ka, kupton atë pabesinë e vet një fjalë që të kanë nxjerrë në prit. Ja, shef. Për kokë të familjes, po ta them, po sa them do të emrin e atij se dal legend. A s'ta pranon live-in ty? Ja, se di ku është. Ore, thuj emrin, ku bën rrugare, se ka ndodhur kjo fare, kjo Ja, kujtë ja, po na ja tham se varikajni, bie me prem besë, ato vdek familja. Po qa ke me prej ma besë, vlla? O, se di mos kam as Koran, me ta marr Koranin, se më ka thonë vetë Kozoku ka pas hile, ka pas edhe hile. Na... Sa ai ka thith ty në Tiranë, e edhe, a ku ti ki shku në Tiranë? Vetëm du me ti mos përmend emrat, ka thonë ky që ke qenë sot. Aq do me thonë. Ja, nuk fol emra ashtu, se shi. E kuptova, vlla, e kuptova. Jo, bish, i shive rë. Mirë, mirë. Buzëqeshja jote, buzëqeshja jote, buzëqeshja jote më tregoj. Rëp se kanë, ka pas hile, ai ka pas. Para nuk i pëlqen në Buzëqeshja jote më tregoj. Bisha, Pa bisha, pa besë, pa besë, a kupton ta dhe regji. Ej, Unë nuk i mbroj. Ora më gjonë shpejt një sekundë. Për kokë plakët që ma nisë emrin për emrin, ti nis nesër direkt me Western Union. Kofsha djali like. Mirë. Ose të ka hilën vdek familje të ka. Ky betohet në kokë djali, thot jo. Ora vdek familja ka qenë në Zhaploni, që s'ku po ta them, unë po se di sa. Me të marrë ty, me të pru në Tiranë, me të fut në valle, me u taku me X e me Mr. X-in, me shku puna deri pastaj ke sherri, mu lidh gjana. Ti marrë në Tiranë, a do të me ne i di dy ditë të bëj qef, thirri unë ty, Sikur me thirrën ti në Belgjikë, o vlla. Një ditë, dy ditë, hajmë, pim, shim, pi dhe bëjmë, pap, vjen tjetri rastisht, ta kupton se ke pas shaj ti, o tham lene këtë muhabet, vari kajnë, takoni, bëni, mrapa vjen edhe i tjetri që ke pas shaj ti, e o që të bëjmë pritën me të hyjnë 10 vet, 15 vet. Ora komentues, mos thuni jo, e, jo ashtu, jo kështu se kjo betun e kapi breqetin dhe unë O nuk bre... zotin vraft, o për kokë familjes, qërë për që Dri që ato arsu E po vetëm jo Kur mos e pofsha lirike Unë e besoj për vete. Hajde në Unë gjuhë kur si jam. Po, Jo, se mos mik interneti tani dëgjoj. Po të bëj berën vdek fal Tani Jo s'ka për dëgjoj. 500 euro, ja kam thënë me koti Ata kam thënë Tani me dëgjoj koshi faje. Tani dëgjoj, nuk ishe Po pa, ata internet. kam thënë me koshi punë At- Po. Po të bëj be, dola jashtë, thash, mos e pafsha mo dritën e e, e dritën e, e, e diellit, atë me fjalë, mos e pafsha dritën për jashtë, s'u kam të apo që tash e pafsha vetëm në burg, mrena hekave, mrena mureve, se më ka thonë njëri vetë o vlla. Ka pas hile dhe kozaku. Tash ja më ka rrejt ai, kot, ja ka lënë këtij dopje gjashtën, po unë se di vlla, mu që ashtu më ka thonë. Jo, jo, se ti tani që ti e thu me të fol me vëlla, çka kanë fol? Masanej, masanej o shok, unë se kam për 500 euro që thonë ju, 5, unë ja kam thonë me kokë të rëp, ja kam thonë para një muj gati. Këtë Po çka muhabet. ka jo 500 euro e ki harxhon për 2 orë i harxhon ato 500 euro. Po nanë e motrën vdek familja se kanë ke 500 euro shi, se ti ma ke dhënë llafin vetë për 500 euro shi, pa më të ta thonë. E, Se i kam inati, jam pa besit i kam inati. A kupton? Po Kostaku nuk ma s'ka pse nuk mi na vdek, s'ka pranon pse ky mi. live. Ky nuk na pranon live si isha fut, po na ka O hek më live. vrap zoti, ma mort zoti jetën o vlla. O, o zot mos e pafsha mo dritën e bardhë me sy në liri vetëm mrena në burg, se ma ka thonë njëri që ka qenë vetë më vlla i sherrit në në rastin tan. Po e di, po Për e di. Kosovën ka thonë ka pas hile se tashi skema është bë kështu. Se do bëjmë tashi e më me të mira unë a kupton Metin. Audiencë kam unë, o Meti të nga Brukseli, po. Qa bëj unë? Ka ka shajt Meti, ka shajt El Parupin. El Parupi është në Bruksel. Ai do kuptu, vjen ti këtu një ditë, dy ditë, e shëti se s'ndodhi gjë, tha ma vlla. A takoj me Elin, a kupton se kena shokun tonë, nuk gjej gjë këne. Takon Elin ti, prap kryo siguriti. Ndërkohë tash i ke një tjetër ti prap që ki shaj, Eli thot ty, ale do ikim pim në gjë, kupton filan vend. Ç'ke ti se, jo po është filani. Po Do të fire, rregulloj. a po mlej i minut me këtë ja them dy fjalë dhe atë losim bashkë me dënime, ro. Vetëm t'ja them dy fjalë, si të po du tek e tek. Mu tash nuk e di, nëse të kanë bërë dhe intrig, po mu ç'të kanë thënë për ty. jo. Nënë motër, unë pa bëj be familje. Sot më qoftë. Për mua. në burg. Po rëp te motra, se ti ki pas hile për rastin e këtij sherrit. Tash nuk Ja e di unë. qita motrat në pjell kush ka pas hile. Që se kam pas hile unë, rop në pjelli. Po mirë, pse morëm Tiranë ti te ku di që ka sherre? I minut, i minut, i minut. Të thirre. Po, po met, pash kokën e kalamajve mos rrej. A ke ardhë në Tiranë ti se të kam thirrë unë, apo ke ardhë vet? O vëlla. Ore fol. Unë bëj atë ma vet, ma. Jo, jo, s'jena tu e lënë këtë muhabet, rop jena tu e fillu. Si më thokë ti mu më ke pre në besë, o rrot kari, se s'kam pre njëri në besë mu sot. Jam 33 vjeç, ja qifsha motrën krejtve bespremave. O kar, kush s'ka pre në besë ty? Më thuj herë i pa besi që të kam bë unë ty. Ku t'ja nis? Si ku t'ja nis, nise, ku do i kari, rrot kari, ku t'ja nis? Qa ka, Pse jo. ka sherre? Pse i kem Tiranë për men? O met, ja qifsha motrën pidh rrencit qofse se thu të vërtetën kush të ka pre në besë. Ja, rob, dita e parë ku ta ku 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 kam taku ty në besë. Dita e parë kur kam taku ty unë jam prej besë. Dita e parë ju mallku kur kam E të kam pre unë besa. Po Unë mirë, a të ke kam di pre në besë, gjati? më kur, A ke di? djalë. Okej, fire. A ke di Unë gjati? kam pre në besë. Fire. Të ves diçka. O ja qifsha motrën Po, fire. pjell. Kush Vetë është diçka. besprem ja qifsha motrën. Kush do Po, që fire. është 10 vetat i këtë vra ja shi motrën. Po është besprem. Po fire. A më gjonë tani vëlla? Për kokë asaj nane që e ki Shqipëni. Këto herë, o kozak, se na shërdhove. A jem na dy tani live. Jem shok na dy. Ti më thu mu tani unë i kam 2000 vet, ti i ki 3000 vet, apo? Ai tani. E ha kështu vjen kopje vetë se kush mund të jetë. Jem e shkruajnë kështu. E kuptova unë. Gjo mirë. Jem na dy tani. U më thu ti mu live, ti 3000 veta, unë 2000 veta. U më thu ti u met mu merr një mesazh prej grupit do t'jarë ku i kërkon ty falje. Asho kozak. Nuk është e Ja vërtetë. kari aty do vlla se se ke hongër, se ka hongër dajakun ai, ti e ke hongër. Ja kari ti. Unë unë e hongra intrigën që më tha ky mu, unë e nisa me shaj që një në huj se ky u betu djalin, tha merr, tha, e kam incizimin, ku i kërkon falje, tha, mu qifshin ropt, kofsha djali ma i keq, qifsha nanën tem, pith po të një fjalë, o koza kurva, o billshir, se kur 2021-ën ja ke dhënë një që vetë mu numrin tem, ja ke dhënë talit numrin tem, mër kurvë më kishit, si e jep ti numrin tem pa vetë mu, o kurvë, billshir, varikars, pederast, Një minut, o ka, një minut. Flas dhe unë. Billshir. Një minut. Ja kam dhënë numrin talit. Po me të pak Numrin talit. Anxhonër. Po. Ja kam dhënë numrin të talit për arsye sepse ma kanë kërku. Ja kam dhënë. Kur e Po dhe më kanë thënë ka kërku falje, bablok, kam thënë. Po kur e kur e bori ti shok talit që më dhënë numrin tem, o kur? Po e kam pa, e, e kam shok edhe e kam shok Kur e talit. bore Pa shok? çka ke ti me Po e kam shok se se ke ti ç'a më thonë dhe ti ke shok dhe ashtu me po, E se kam po me, po me. Dhe ti ke shok. Armiqtë e mi ke shok ti. Ore, Unë nuk kur? them gjë. Dy ditë dy ditë përpara, Kena qenë dritare, kena Dy qenë ditë përpara, dritare. ore tajë, dy ditë përpara, aja bëj ke PI-ja private jet, dali qeshte, që mas dy ditëve, mas dy ditëve mas ta Po çka kam pas me i thënë? Ja jep, Se tu ja ka jep, sha ja familjen, po ti ma kur? ke sha familjen. Kush e Kam ka pas shok, kam hangër bukë ma ke sha Kush e familjen. ka sha familjen ty? Ma ke sha familjen pa të bërë Kush e ka sha sha familjen. Ti ma ke sha familjen pa të bërë kur Noisin se kam shok. Ti bone Ma ka sha mu dhe- familjen, Sa edhe ky ka hongër dajak si burrë, sepse kanë hedhë në tokë. Ti, ti ki bo mu dhe të qia. Unë ta pas ta bëri të keqë. Po ja shifsha motrën pill kush ka bë ty të këqija. Ja shifsha të në rëp. Kush ka bë të këqija ty? Qia o kurva. Unë s'kam bë të këqija ndonjëherë. Jo, ty. si bo të qia. Kur? Rëp të shtëpisë kur? Me Noisin ke pas edhe të tuja vlla. Qa ke pas me Noisin nuk Pyeta i jo mes se ka Noisin. fut mu. Nuk kam punë me Noisin ma blok. Zgjidhi Kena vet. të tre kena qenë si- e O futi pishe, me gjithë Noisin nuk si kam be. punë, pa blok. Noizi është në Pa dhe. jo te kurva. Qa ke ti me Noisin, zgjidhe me Noisin, bish. Unë nuk kam punë me Noisin, o bish. Edhe me më kacmu Noizi, unë shkoj të ca kriminela, edhe i them, o vlla, më ka kacmu Noizi, nuk kam punë me Noisin. Kush do ka nisur Noizi? Ka thënë ma shqip shkockën, po si dheva ka me dur. Noizi mu me më thy ko me dur, po në qofë se unë i bin qaf, jo ko me dur me më thy, po me më thy dhe komplet si rob. Po kush ka e jam unë me i ranë qaf Noizit? Kush ka e jam unë? Ah. Ah, ti pikam qaf unë Noizit. Pa jo, se kush është Noizi, se vari ka e Noizi. Ta kërcet dajaku, rëp. Ta rref, Jo, jo. ta rref, ta shi nanën, rëp, ta fut myt në dru. Kush ka e jam unë me i ranë qaf Noizit? Kush është? Pse me i ranë? A shihni kush është ky? Ky është koza kurva. Ky është sikur koha pe shivit, breshën pe breshit, diell pe diellit bor. Ky mu më shiti në 2021-ën Behijën, që ju bo Behija me famë, t'ja përmend Noizi, t'ja përmend Behijën Noizi, mas dy ditëve, mas ja përmend Noizi Behijën, mas dy ditëve ki kurva, shkon ja jep numrin tem, për shka se unë u futa në sherr për këtë. Unë e fut në sherr për Kozakun, ko, unë e fut në sherr për Kozakun, Kozaku shkon ja jep numrin tem. Ata ja përmendin Behijën, ja bënën Behijën me pik blu, ja bënën si Georgina, si Kristin, gruaja Kristinanës, ta bënën me famë. Në 2021-ën, ja dha numrin, ja dha numrin tem, ja dha numrin tem pa më vetë mu për çfarë arsye? Arsyet e tua. Në 2023-ën, tha për kokë denarës, tha më ka ardhë, tha video duke kërku, tha, ti tha falje, tha Noizit, tha shk, ja qifsha rob të rrencit, tha, që, që më tha ti mu, tha ja qifsha këtë familjen në rrencit, edhe mu miki truni e shajta Noizin për shka, për intrigat tua. Oke, Kozak, po mirë, Kozak, mirë ma ki bo ti, s'ke ti faj, unë kam faj që rri me një njeri digjenerum si puna jote. Një me një pijanet që rri në 24 për 7 pijan. Qia robt. Hajde, hajde pak, fol kar. Që- O ti e gjynav. Ta në rëp në pill, në qofë se s'ma sillni shishet e varri. Në gjë herë. Po të them vetëm një fjalë. Po. O shoku im, o miku im, o vllai im, sa do je kokra legenit, po prapë them vlla. A e të më gjujer, a të kam bënë i pabesi unë o shoku ty? Po. Po, dy pabesia. Ma thuj, qa pabesie? E para pabesia. Po, ma thuj. Që ne jam e Noizin. Le me Noizi, qa lidhe ka Noizi, se Noizi ka pas punë të veta me ka të vlla, Noizi ka tash me, me marrë me më gjujtë edhe mu, o shok. Qa Po, të normal thot se e tjerë, kena- Noizi ka ardhë me më gjujtë edhe mu, ere. Po, ja Qa pa kena thoni bru- ju, ere? Noizi, Noizi, s'pun kam mu me Noizi, se kam shok Noizi, no shok. As nuk e njof Noizin kush është. Noizi Si ka ka pas pas- punë të tuja, e ke shajt ka gjujt. Normal Jo, jo, që do të jo, gjujë jo. rot kari, se e ke shajt. A se po fare sa kurva është kjo, a she? Si se kurvja, e ke shajt do kar. A she sa legen është. Po gjun më Noizi, mos Kjo është sa kurvë është. Rot kari. A she sa kurvë. Të gjun, të gjun, të vjen të gjun dulla, o rot kari. Të vjen dulla Gjuj, të për gjuj, no kozaj. Dulla, dulla. O Po mu go kozaj. Se fol shumë me të marrë, por sa merr më goj Noizi të po. Kjo është gojarë Ti ka majt me buka, ka majt me në shtëpi, me rëp shtëpi. karin atje te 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 çfarë dreqin quhet ajo? Në turrilar. Shtrihet Noizi, të dullës, i gjujti o kari. A kupton? Kjo është gojarë. so- Nuk gju Noizi vet. Noizi shtri Na kari. motë shumë. Komentaristi screenshot që i ka shkruar Noizi këtij dhe kjo merr akoma ngoj. Qyre. Çe është nis kështu. Më Noizi, po o vlla, nuk kam punë me Noizi. Komentarist respekte. fare ki mu befasu. E ke më afër këtë marr kap, se rrit O vlla, nuk ka punë Noizi me mua, o bablok, se s'kam punë me Pra Noizi. mendoj Se të më fal të Noizi. shqip shkot kë po si dheva kom të dure përmend edhe njerë blerim destanin. Ua nënë e motrën e përmeni, jo blerimin, po këtë në qotë kari mu, se s'ma kari, as për blerim, as për asnjë, rrot kari. Ja, ka kari, Unë s'kam ka punë kari. me Noizin, po për Ta blerimin, bytha. Ta bytha. Blerimi vjen ta fut bumën në gojë aty. O kar, mos e përmend drop të huj, se s'ka blerimi nuk mirët as me TikTok, as me asgjë. Po rrim pun tua mos përmend njerëz, o kur. Se puna jote, um ki marrë mu në qafë e na ki marrë keve në qafë. Keve ti na ki marrë në qafë. Keve ti na se ki të marrë në myt qafë. në lek, të masakran. Ndash me lek, ndash me banda, vetë me qa doj kari. Ja nisi Meru kjo, ti me ja nisi. Noizin. Blerimi s'ka lek A pe Blerimi. qa gjeti, tatuazhe ta në ftyrë, no kar. Po pse karja mund të bëj tatuazhe edhe unë në ftyrë. Jo, A ti kar ka duke shah, mund të bëj ka tatuazhe në ftyrë. Po më rref, po më rref për Noizin se ka lek. Ty Më rref. strapi në kar, ty strapi, qa me rrapë ty? O nënë e motër nuk më rref se më vdekshin kalamajt e vrasi, o kar. Nuk E më rref di. se e vrasi. Ti e Kurse për ty ty e të di. rrafin se nuk vret njeri. Ti Po, të po, ti rrukari. Po, po. A kupton? Ka dallimi, mu nuk më rraf. Ore kozak, ore kozak. Unë për vete, unë për vete o kozak kurva, deri sot, s'jam fut as me stresin, as me nojtin që më kanë bo dom. Ti kurse ti ja han karin Fabios, o Fabio të ha dhe mutin. Kurse mu, mu më kanë rraf, më kanë pre thik, pune s'kam thonë, ta ha mutin, ta ha karin. Dallimi jot edhe jemi është që mu më kanë pre mbes 15 burra, u më kanë pre thik pe këtu i dej këtu, kurse ty të kanë fut makinë, më kanë thonë, o të kësha karin, të kësha mutin, unë s'ha mut. Mu, mu më pre thik dhe unë s'tam ha kar. A kupton? Ti han kar, han mut. T'han, t'han pasaj tu t'ha karin, t'han mutin. Ja kush je ti? Dallimi jem edhe joti është si burr, Mu më shofin si burr, ti të shofin si kur bythshir kur, pijanec, narkoman. Kurse deri sot mu ma nxjerr shpirtin, o gjali behijes, mu ma nxjerr shpirtin, po s'tham ta ha karin, as ta ha mutin. Edhe nuk futa në me stresin, as me nojzin, që më kanë degjeneru. E më, më më pa mu djali jem kur të rritë, thot, o bab, pas ka rrek, thot këty, paramendo kur të rritet jem të tu, thot, o bab, o, ej, paramendo kur të rritet denar, thot, o bab, pas ka rrek, thot, ky Fabio tyja, po, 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 a si thu këto Fabio të hëngë shakari, po, po që thot me këto live, po kar. Po ti je, thot, je bab me na, me na rrit neve, a edhe ti që ke vari kars bab, bythshir pijanec, çfar babi kar, thot, je ti, a të rapin ta O, fusin mos e karin me goj, te o met se ky. O met. fusin thot njerëz ka karin goj. O met ky pin dy gota i thotë jesë më fal. Po kjo është kurv, narkoman. Ky ta karin, o fire. Këtë e kap, e rre, e qinë byth. Kjo është ky. Kurse mu kozak, s'u më rrafin, jo. Ja, po iki. Mu s'u më rrafin. O shoku ky i fut gota nesër thotë kam qenë i pi ma bo halal. Ore, Rop. qyre, qyre. Ti s'ja merr kush për ballë. Ore, fire, pasha dy djem që i kam, mos i paqa. Ky, më ka fut mu sherr me nojzin, tha më ka ardhë video, tha ku tu i kërku falje, tha të pas Maj kanë, me mami. tha të pas kanë degjeneru. Tha kozak, tha Po, mu po kena sherr. Mu qifshin tha rob, edhe unë qa bona në atë moment, tha, ja ke frikën, a, s'ke, edhe unë ati ja nisa me shkëtu pi gojës, dhe më futi në sherr ku jam sot, pi këti kom, si me Robertun, si me Amarilën, jo që e rruj karin për ata, jo. Po po më ato vëllezër për këtë i kanë pas shajt ku e kapën në Paris. Po, për, për, për këto, për këto, Po, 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 kejt për këto. Me kejt që jam futur në sherr, jam futur për këtë bythqirë dhe sot, para meno, me Fabin unë e kam qenë dy vjet në problem, për këto kjo pas dy mujve u bo prap shok, mu më lanë valë. A kupton kush është kjo? Kurse kjo është pijanec. O kozak, mu më kanë rrej, po bare mu më kanë rrej 15 burra, se më kanë rrej si burra dhe më dalë tek e tek, o kozak. Po më kanë thirrë mu me hongër bukë dhe më kanë pre thik të hongër bukë. A e tonë, a e shqiptar se kena ato. Kjo që, unë për vete, nëse du mi ti qi, rob thirrë, hec dhe më këtu dhe takohem jam i qina ti qi. Po jo me thirrë dikon me hongër bukë me pre thik mas tyre. Po që, unë nuk jam si puna jote. Po mirë se po nem se të blerimi se kanë me arrerën. Ore qa përmend ky blerimi kur Ej, ore ti, ky kur kur ky kur ta ky kur ta përmend Blerim Destanin duhet me çu me lajt gojën, një herë me lajt fytyrën, me lajt gojën, me lajt durt kur ta përmend ky atë emër. Se kjo është shumë i vogël mi përmend ata emra. Kjo është kjo është drogirazh. Ky përmend emra që s'duhet me përmend. As Noizin, as Blerimin, ky s'duhet me përmend as një prej tyre. Se këtë ky na ka fut neve në sherr me çdo kënd. Ky kur ti I kërka përmend falje nesa, i kërka falje. Ore ky kur ta përmend Noizin e Blerimin, ky duhet me shku mu la, mu pastru, me la gojën. Edhe me Çe e çe çe ka thon privat Noizi rot. Ka thonë ma qifsh kockën po steva ka me dur po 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 më zofsha. Për ble, blerimin, a? Po i ka thonë se po, normal o vëlla çfarë përmendi robin e huj vëlla. Ai s'futet as në TikTok, as nuk përzihet me gjë. Del ky bythqiri thot se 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 s'vjen më më rrej njerë si Blerim Destanin ai një me mi bo gjobe. Ky do mi bo gjobe Blerim Destanin. Si Blerim Destani i vjen ja blen këtë alliasin aty. Këtë lagjën ja blen. Edhe qëtë pi shtëpisë. Imagjino. Fol ti me një djalë që i ka 5 miliarda. 5 miliarda ta blen këtë alliasin dhe të blen jashtë o kar. Ty don me fol me me kategoria të rana, o kozak. Ti je lyps TikToku. Një herë dyshin, herë treshin, ama të luta, ta karin, ta mbretin, ta mutin. Ti je ti. Kupton kozak? Son ty nuk çaj. Po ty me qa, ti ti je me qa. Ti nuk zën gjumi o kozak pa ta sha nanën, pa ta sha grun, pa ta sha fëmin. Ka prolli këta, unë nuk të qaj kur, po ty nuk zën gjumi pa ti sha rob. Unë nuk jam i mësuar me kozak me qa ty medi. Edhe kur nuk çaj medi ty, as në familje, as në gjë. Po ti je djalë kar. Ti je kar me zile, ti je copa injoranti, ti je njeri i degjenerum. Ti as ki sedër, as burrni, ti me ti kap koqet, me ti me bolit, me ti ngre pak më të nalt, ti ki pidh mrena. Ti je piçk kar. Dak ti del, ty del me ti ngre pak bolit, del piçka. Ti je piçk. Për që, që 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 të ka dhonë zoti dy djem, e trujnë djemt e tu, kur, kur ti, kur ti qojsh ti djemt e tu në shkollë, djemt e tu kanë me truj ty, tu i përcjell për shkollë. Imagjino sa ça më tha o Fajer. Bab dy kalamajsh tha, jam du jam du i rrit tha djem tha kur të më rriten djem tha m'ja fqi tha robt hasmëve mi. Unë e kam djem, unë i tham djemve mi, o djem. Jeta është e mirë, nuk bën probleme, nuk bën kështu. Si mujën e djemve mi, vëlla. Kur e, o zot i madh, ja rujt zoti keve thmit, mi rujt edhe thmit, o zot, edhe armiqve mi, inshallah ja rujt zoti thmit. E mi rujt zoti thmit e mi. Nuk i lihet kalamas thmis bela e problem. Një njeri shka është i, i, i mençur, shka ka tru, shka ka ndjenje prindrit, nuk e fut kalaman e vet në sherr, o vëlla. Zot na ruj, pun për kalamajt e mi vdes o vëlla i kcej trenit. Ku nuk një therr nuk e lo mi kalamajve mi për mua vëlla. A më si atë qini modë, kjo është kar, o vëlla, kjo është kar. Kur ti si ja kari për kalamajt e vetë, du qanë ky ja kari ty për mu. Po problemi është pijan, vëlla, pijan, o, o, fire, narkoman, alkohol, narkoman. Po në gjëmë fire, a të do të fire, disa të thëmë vëllai edhe do të lo rahat. Një njeri që pin alkohol çdo ditë, nuk është i gëzu me jetën e vet. Ki ka shumë, shumë ka e druk, ki ka presion për jetës të vet. Ki e ka jetën degjenerume. Kjo është degjenerume. Ki si ta hape live i komenti i parë është ta cinonën, ta cinonën, ta cinusën, ta cinusën. Ke ka pru vet punën, mu bo ke këtu ku është. Po zoti, kozak, si e ki zemrën t'jep edhe punë, sikur puna jote, kupton? Ti e zemrën mirë. të kozak. Bes qirë vari. O met. Ti ai jo, a kupto ti? Si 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 trajto ty, si si ja u bë krën aty, ti kujto se s'ka pas hile ka jo e sherrit. I shqipet, ai që respekt ka sa si rritu fol, a kupton? Jo si si të kanë bë, jo si si janë. Se kujto se s'ka pret mbes ky. Por edhe unë direkt. Direkt, direkt kam pre... Ashtë, di zbrap, zbrap, se. I ka të kësaj, Ti je pozita kur t'jep me kuptu se ky, a kupton, ka hile ky, a kupton, s'pret mbes. Ka hile në çdo sekond, o vëlla. Ky kur më shit, unë u futa në sherr me Fabio Dushkun, me Fabio, që me Fabio tani jam mirë foli privat. Ky mas dy jave, mas dy jave, pajtohet me Fabion, mu më lën sherr. Kush është ky? Imagjino Fajer, për kokë dy djemve, që më ka bo Fajer? A man me atë kohë kur ja përmendin, kur ja përmendën nonën Behijen, avion Behija? Unë e të nesër, dhe, unë e futa të nesër me Kozakun, dhe më Kozak. Po mos jep aty ve djemve rëndësi. Dej tje ke qenë me Bad Boys, ke qenë me, me, me Klevin. Kur u bo në tjo tjorë? Ja këtu fjala ata për kokë djalit. Edhe Noizi, Talia lypi numrin tem. Qa bën ky kari? Këta ja degjenerojnë plakën, ki mas dy ditëve ma mshet mu prapë të Noizi. Ata marrin mu në telefon, edhe unë jam mbyll telefonin. Me demek, mos ma nuri, mos ma rrujni karin se jam fut për shok tem sherr. Ky mshet mu, ky mshet, ky mshet mu direkt. Ata ja shojnë plakën familjen, ky mu mshet. Ma pa Noizi një qas baki më shoku, atë e dime. Ky dish me bëj foto. Ore, Noizi ti si arras kari, Noizi nuk fliqet me këtë, o vëlla. Ku, ku, Noizi nuk len, Noizi nuk e, no, Noizi nuk e afron, nuk e afron pleshta, nuk e afron bythqira lypsa, si puna këti. Noizi ti vjen turp, Noizi ti vjen turp mu i afru ky. Po kja, ky, o Noizi të hongësha mbretin. Ti e ti. Kurse, po zak, mu më kanë rre, mu më kanë rre se jam burr, e më kanë prej 15 burra, po mu s'më kanë Edhe stresi më takoj se s'e ta taku Noizi, po stresi shkoj e çoj në takim. Edhe edhe e dyta, Noizi. zak, të unë e kanë ditë që unë s'ha kar as mut, as as kar. Unë nuk them të hëngsha karin kozak. Mund të shumë nxjerr shpirtin. Kështu që respekte kozak, të zoti kalamajt, e inshallah nuk të gajnë ty, da, i gajnë dajt, i gajnë dajve, se me bo me të gajnë ty, do, dalin djem shumë trima. Inshallah dajnë djem, inshallah djem, nuk më ku zot, gajnë ka dajt, jo ka ty. Ja inshallah nëse të gajnë djem, gajnë, inshallah nëse bon djem, bon sikur gazi, trem, e si mi gjajot, amo jo si ti. Fire, ma nis vlla emrin, trujt zoti, A për zoti marr. Nesër me di ki, të përqafoj. A po zoti marr, respekte. Respekt, vëlla, shko, si me dalë bi? Kajt, vlla. Njerëz, respekti, rujt zoti keve. Po që, edhe juve që ju përmenda, o Noize, o Blerime, kështu që ju përmendi medi jo, se s'du as mu marrë me, me kon, me jush. S'du as mi ju pa, as mi ju vni, as gja. Kështu që me juve s'kam punë, unë kam vetëm me një person punë. Unë vetëm me një person kam punë. A jemi 1500 veta këtu? A jemi 1500 veta? Unë s'kam punë as me Noizin, as me kon. Kam vetëm me stresin punë. A më ka thirë mu stresi? Në shpi. Atë natë në pej. Ai që më ka thirë mu, ai ka mi la kejt. Ata tjerë që më kanë ra, e kanë kejt halal. Po ai që më ka thirë, që më ka pre në besë, që më ka qitë prit, ty kanë më të qi ropt, o Arkimed. Ka më të qi shpresa, ka më të qi Fatjana, ma në mend, o Arkimed. Ka më të qi, aja shpresë ty, ka më të qi Fatjana. Tjerë s'kanë faj këtu gisht hiq. Dhe ti Noizit, kur, kur jam fut, unë i ki thonë Noizit, i ki thonë Noizit, ka ardhë Medi me njerëz me na, me na ra. Fjalt, fjalt, Qa kanë ardhë të unë, kanë ardhë që ti je fut të grupit dhe ki, ki, ki thonë grupit, ka ardhë Medi me na ra, se ti s'ki atë shok, o më të qim. Ti e cop barboni, ti e lyps TikToku. O që, her do kur do, zot, kena mu takuna, po ku me ta qi Fatjanën, ku me ta qi shpresën, e ku me ta qi atë babë shpejën që e ki. A që ta kanë qi nanën, kush ishte ta kanë qi, që që ju i zotë dhe i herë.